Zone për ju asa në kutur orësëri i Birbirit do t'jami një program me këtë polifonike dhe valet tradicionale. Polifonia shqiptare sot ruhet nga UNESCO si një vlerë veçantë, por nuk ka të përshë polifonia tonë. Ansambli tonë ka marrë pjesë në shumë festivale, kombëtare dhe kombëtare, fitues në disa shkollë të para, dyta dhe treta. Për turistat e huaj, ne japim shifra koncerte në vit, për Këshilli Bashkiake Sarandë ka dhënë një titull vullnetar deri në qytetin. Njëkohësisht, presidenti i Republikës Kote Fundit a ka dhënë me titull vullnetar Naj Prashëri. Juve do t'kini vizin të dhe një këngët e bugra polifonike, por i gosisht që jo të këtëjmë së bashku me ne valet tradicionale. Si, si, Franca. Okej, juve ki situar vode shto të bugra që ka Shqipëria dhe Saranda. Por me bugra, dhe sonde, polifonia shqiptare dhe valet tradicionale. Da shumë i francesë, ku të shkoni vëndit tuaj, pa të regoni shokve dhe mjë besoaj për të tuaj Sarandën në Shqipërinë tonë të bukur. I ti do gjeni gjirat bukura në vëndit tonë të bukur. Viva le pros! Viva Spania! E viva bukur! Ok, Franca, të dojnë pa unë kohë me dy këngë polifonike.